Musia Dolbenia ka hapur degën edhe në Tiran. Zyrtarizimi u kremtua edhe në një mbrëmje gala. Shoqata e shtrirë në 99 degë në 84 vende të ndryshme synon bashkëpunimin e bizneseve anëmban botës. Të pranishëm ishin ministri turk i tregtisë Mahmut Gurçan, ambasadori turqis Tayyar Kaan Hatay, përfaqësues të tjerë të institucioneve turke dhe shqiptare, përfaqësuesit e Musia, deputet, përfaqësues të ambasadave dhe të tjerë. Ambasadori turqis shtoi mbështetje në zhvillimin e ekonomisë dhe tregtisë në Shqipëri. Juroj mirë se ardhi në Tiranë për fajsuesve të Musiat që vinë nga Turqia, vendeve të Ballkanit dhe motej. Jurojmë suksese edhe Zotit Muhammed, kryetari të Musiat në Shqipëri, jemi gjithmonë pranë jush si shtet dhe jemi të bashkuar. Kryetari Musaj Dolbenia Muhammed Ishler theksoi rolin që do të ketë në Shqipëri. Musiati do të ketë një impakt të fuqishëm në botën e biznesit. Ne kemi nisur programet tona për të arritur bashkëpunime, por organizojmë takimet B2B, business to business, për të ftuar investitorë në Shqipëri, sepse mendojmë se Shqipëria është ylli që po ndriçon në Ballkan. Musiati është shoqatë e themeluar në Stamboll në vitin 1990. Është një organizatë ndërkombëtare me mbi 14.200 anëtarë, 63.000 biznese dhe mbi 2 milion të punësuar në mbar botën. Me rastin e inaugurimit të Musiat në Shqipëri, janë organizuar mbrëmje gala, takimet B2B ku morën pjesë mbi 70 sipërmarrës të huaj dhe rreth 300 biznese shqiptare. Në këto takime u firmos një marrëveshje bashkëpunimi mes Musia Dolbenia dhe Musiat Holland, si një hap për sjelljen e investitorëve në Shqipëri. Musiat është një institucioni konsolituar. A i vazhdojnë aktivitetin e ti që nga vitet 90 në Turqi. Musiati, që ka 99 pika në të gjithë botën, ka filluar aktivitetin e ti në Shqipëri në një mënyrë të fort dhe të konsolituar. Për një periudhë 9 mujore, kemi krijuar bordin drejtues. Kemi arritur në rreth 100 antarë. Musiat po e fillon jetën e saj në Shqipëri së bashku me shumë firma të fuqishme. Në të ardhmen, do t'i dëgjohet zëri më shumë në botën e biznesit. Musiat nuk është vetëm për të ngritur në nivele më të larta marrëdhëniet tregtare mes Shqipërisë dhe Turqisë. Do të thotë të zhvillojmë tregtin në 99 pikat që ne kemi në botë. Musiat Albania duhet të krijojë një vlerë për Shqipërinë. Duhet të rrisë eksportet e Shqipërisë. Duhet të zhvillojë integrimin me botën. Ky është këndështrimi ynë për këtë gjë. Të 99 degët e Musiat në përbot janë në shërbim të Musiat Albania. Ve Balkanlarda da Arnavutluk çok önemsediğimiz bir nokta. Hızlı bir şekilde burada yapılan. Në Ballkan, Shqipëria është një pikë që e vlerësojmë shumë. Kaluam në organizimin e degës në një mënyrë të shpejtë këtu. Ne si Musiat kemi si qëllim të bashkojmë biznesmenët nga vende të ndryshme të botës, të mundësojmë bashkëpunimin mes tyre, të mundësojmë integrimin e tyre. On shpresoj që Musiat është një shoqata shumë e madhe në Turqi, edhe atë fuqi e ka sjell në Shqipëri me shumë kompani. Që kemi këto kompani turke dhe kompani shqiptar. Ne fuqin dy shtetet bashkojmë edhe me këtë fuqi, po shpresoj që do të hesëm shumë për para edhe do të bëjmë tregtim mes dy shteteve sa më shumë. Bugün bizim için Türkiye ve Arnavutluk için iş dünyası adına tarihi bir gün olarak nitelendiriyorum. Ve bu tarihi bir gün ileride bu tarihi çok daha ileriye taşıyacak üye sayımızda ve ticari alanlardaki çalışmalarımızda çok daha ileriye taşıyarak taşlandıracaktır.
Në studio me dy përvajsuesit më të rëndësishëm të Musiad Albania, me Muhamet Ishler, kryetarin, përshëndetje. Me nën kryetarin Kenan Sevinç. Faleminderit që jemi së bashku. Lejoni t'ju shpreh edhe un urimet për gjithë sa pam deri tani dhe të sukseset më tejshme, duke para të më parashikuar që gjithçka është edhe në dobi dhe në të mirë edhe të marrëdhënieve tona, por edhe të gjithë ekonomisë së shtetit shqiptar. Për ta nisur së bashku, Muhamet, shkurtimisht, çfarë është Musiadi? Öncelikle teşekkür ediyorum. Topçenin ailesine ve sizlere. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj familjen e Top Channel-it për ftesën tuaj. Musiadi është një organizatë jo qeveritare, themeluar në Stamboll nga një grup biznesmenësh turq në vitin 1990. Është një organizatë mjaft e fuqishme, e cila ka aktualisht 14.200 antarë në të gjithë botën, rreth 63.000 biznese dhe mbi 2 milion persona të punësuar në këto biznese. Brenda Turqisë, Musiadi ka në total 84 deg, ndërsa jashtë Shqipërisë ka 99 filiale në shtete të ndryshme të botës dhe në total 182 deg. Ndërkohë që Musiad Albania, kur u themelua, sa antar, pjestar, ka numron deri tani? Për Shqipëri. Për në Shqipëri, po, Albania. Arnavutluk'ta biz kurulumunu yıl başında başlattık. Filesa e Musiad Albania në Shqipëri daton në fillim të vitit 2024, ku aje themeloj për herë të parë degën e saj. Arnavut firmalarımızla birlikte çalışmalar başlattık. Biz ilk kurulurken yönetim de dahil. İşte një iniciativë disa biznesmenëve turq dhe shqiptar, të cilat e konkretizuan me hapjen e degës së Musiad në emrin Musiad Albania. Musiad'a yaklaşımı çok daha farklıydı ve bizimle birlikte çok hevesle bu yapıda. Dhe gjatë kësaj kohe në një periudhë prej 9 muajsh ne kemi arritur deri në 100 antar. Po, domthonë ky është numri. Janë 100 antar në këto muaj që po flasim, duke qenë se ka nisur nga fillimi i këtij vitit edhe jemi akoma në shtator. Ndërkohë Kenan, cilat janë projektet që pritet të kontribuojnë në të ardhmen? Përshëndetje. Në radhë të parë ju falenderoj për ftesën. Në nëntor të vitit 2024, të këtij viti në Stamboll, do të realizohet Musiad Expo. Para 70 ülkeden 600'e yakın firma ve 150 bin kişiye yakın ziyaret. Në këtë program do të jenë pjesëmarrës nga 70 shtete të ndryshme të botës, rreth 60 biznese me mbi 150.000 vizitor. Në vitin 2025 programojmë të organizojmë Musiad Albania Expo si një eksperiencë që do ta marrim nga Turqia. Gjithashtu, në çdo 3 muaj planifikojmë të organizojmë takime biznesi B2B. Gjithashtu, Musiad Albania do të jetë një urë lidhëse e kompanive dhe e bizneseve nga shtetet të ndryshme të botës drejt Shqipërisë dhe anasjelltës. Qartë. Në 2025-ën pritet që të ndodhë edhe në Shqipëri, ajo që do të ndodhë tani në nëntor. Dhe po në 2025-ën, pra për një vit, nga momenti i themelimit këtu në Shqipëri, sa pritet që tjetë numri i antarëve? Numri aktual i antarëve të Musiad Albania është rreth 100 antarë dhe për vitin 2025 ne programojmë që të kemi 200 antarë. Pra një dyfishim po theme. Dhe kompanitë shqiptare si shihen nga Musiad Albania? Kompani shqiptar Në radhë të parë, unë i falenderoj të gjithë antarët dhe pjesëmarrësit e antarëve të bordit që janë pjesë e Musiad. Normalisht në fillesa tona, ne ecëm me idenë që nuk do kishim një pjesëmarrje kaq të madhe, veçanërisht nga firma shqiptare, por në momentin kur filluam themelimin e tegës së Musiad Albania, pam që një pjesë e bizneseve dhe kompanive shqiptare ishin të informuara, kishin informacion në lidhin me Musiadin. Musiadi tashmë i shtrirë në shumë shtete të botës, kishte patur një ndikim dhe këtu, dhe ata e pritën shumë mirë, madje mes
antarëve dhe antarëve të bordit që janë pjesë e familjes së Musiat, ne kemi gati më shumë kompani dhe biznese nga kompanitë shqiptare sesa turke. I falenderoj të gjithë që janë pjesë e familjes së Musiat. Ndërkohë pasaj sa i takon investitorëve që vinë në vendin ton, kanë vështirësi për gjetjen e krahut të punës, e një krahut të kualifikuar pune, si duket situata? Në lidhje me këtë temë, të gjithë bizneset hasi vështirësi në gjetjen e punëtorëve dhe stafit të kualifikuar. Shkaku kryesor në mendimin tim është pikërisht veçanërisht emigrimi jashtë Shqipërisë në shumë shtete të ndryshme të botës, dhe kjo bën që këtu të krijohet një vakum i madh dhe një mungesë e klasës punëtore. Në lidhje me këtë gjë, unë u bëj thirrje gjithë firmave, bizneseve, biznesmenëve që ata të dalin për zot punëtorve, në lidhje me këtë gjë të stimulojnë të gjithë faktorët që klasa punëtore, veçanërisht rinia, të qëndrojë këtu, të stabilizohet këtu dhe të mos ikë jashtë Shqipërisë. Kur thoni të dalë për zot, çfarë keni parasysh? Shartlarını uygun hale getirmemiz gerekiyor. Çalışanlarımızı memnun etmemiz gerekiyor. Kushtet e klasës punëtore dhe të stafit në përgjithësi duhet të rregullohen dhe duhet të jenë në mënyrë sa më të përshtatshme që ata punojnë në mënyrë më efektive dhe të joshim që ata të qëndrojnë këto. E qartë. Në minutin e fundit të bisedës së bashku, nuk e di, ka një thirrje, një apel apo cila është motoja që ju bën juve të gjithëve bashkantarëve? Atëherë ne si Musiat Albania, së bashku me të gjithë antarët e Musiatit, antarët e bordit, i ftojmë të gjithë bizneset e tjera që të jenë pjesë e një biznesi të ndershëm dhe të drejtë, të jenë pjesë e familjes dhe të antarësohen në Musiat Albania. Diçka edhe ju për ta përfunduar? Ju falenderoj për ftesën tuaj në program dhe ne si Musiat Albania i ftojmë të gjithë bizneset që të jenë pjesë e Musiat Albania të antarësohen në to, gjithashtu të na mbështesin, sepse ne besojmë që në vijim do të bëjmë dhe do të realizojmë projekte shumë të mëdha së bashku. Okej, faleminderit edhe ju. Muhamet Ishler, kryetari Musiat Albania, Kenan Sevinç, nën kryetar. Faleminderit që ishim së bashku, ju uroj një fundjavë të bukur. Faleminderit. Edhe juve gjithashtu që na ndoqët, bashkë jemi si gjithmonë të hënë, këtu ku ka veç një ftesë në orën 5, Top Channel.